Në mbledhjen e Komitetit për Politike e Financa sot u diskutua për disa propozim vendime. Drejtori i pronës gjeodezise e kadastrit Sabri Murseli ka bërë propozimin i cili u diskutua më së shumti në këtë mbledhje. Propozimi ishte për kërkesat për blerjen e banesave të cilat e kanë të drejtën e parabljerjes. Ky propozim vendim po të bëjë për miratimin e raportit komisionit për shitjen e banesave për të cilat ekziston e drejta parabljerjes. Këto banesa, kryesisht që ka janë në këtë propozim, janë që kanë posë kontrata për pagis me këste banesave, për shkak të luftës, e mas luftë mos kanë mujtë mi realizu këtë pagisa. Kodër ki edhe diso vendime, cilat janë do për ushtorë të qykërës në dy vendime, ose tre, edhe do tre persone ki me legalizim që kanë fitu të drejten, se kanë bo me përqim banore, kanë bo në bindërtim, ta është në posë ligjit, nëse eksiston një vendim ligjit për kadosër, e një këtë drejt, ligjit për drejten e parablerjes banesave, e një këtë drejt. Kështu që prej 21 kërkesa, komisioni ka arritë me shqyrtu, më zgabusha, 9 kërkesa, cilat i plëcojnë kriteret. Prej tëre janë formu edhe disa njësit, në dështat 2 ose 3, së punë këtë të nësak, nuk kanë arritë me formu njësit, për shkak të kohës në ngusht. Êshtë ligji e lejon këtë formë, është 100 euro metri katëror i banesës, ta është nuk mirë për bosë kosta e so ka qenë kohën, kër është nënshkru kontrata për dhënë e shqyrtimit për hershëm. Nëse pagu qmimi më njëherë, mërëna 5 dite, kanë 20% zbritje. Në këqyri një formu në legja të thëtë mirët edhe shkolla amortizimit, po nuk i nahina të detoje. Tash më bosë praktikës AKP-ja vesot të aprovu gjitha të kërkese, se për mjenë kadosë një realizu. Kena posë edhe shkrejës prej ministrisë, punëtërit veçanë prej ministrisë, pëse s'po trajtëm të kërkesa. Në këtë formë, këtë raport, me këtë propozimi, këna punë kuvenë që të mirat sepse junieta e drejtë, mos të ligjit junieta e drejtë. Është vazhdua foti dyherë ka dy vetë të ministrët, ku që këna obligim ligjur për mi procesu tutje. Lidhur me këtë fjallën e morën edhe nën kryetari komunës sa antarët e tjertë të këti komitete. Meso i poshtë që të emra, janë njerës janë të banu që 25 vjetë. Ma shumë të talës? Po, disa janë që 25 vjetë. Po, tani, kjo është e drejtë e blerjes. Është drejtë e blerjes, cilën na nuk do të një mohu, por drejtore e përmeni një qështje, në qëfë se pruna është private, ndërtesa është private, në bindë ndërtimet legalizuhën, pa pytë konvendën e sepse është një prunë private. Problemi maj madhë në Kosovë që për i pastuftës është të objektet kolektive në të cilat janë ndërtu më objektet, janë privatizu banesat, po të ka kamet në mërtë komunës. Është një lidhë për objektin bashkëpronësi, e cila thëtë që objekti kër është i vendosur në një parcel, parcela është prune këtë banorëve të ati objekti. Me përqindjen sa banesa i kanë, sa përqindjet banesa i kanë, që është të duke. Kur asë njëherë, nësë një vend të Kosovës, nuk është përdur këtë lesh në katastër, nuk është implementu. Pse nuk u kena nga përse cilën kërkes bashkan gjithur me i pa dhe nga këtu. Tjetra të kërkesa e gjash kërkesa është e parashruar nga Rasim Hamiti me numër 27851 thyje për 23. Në kërkes është ky emër, ndërsa tek arsyetimi është tjetër person, është i pët ushtarit Fadela Demaj, dhe më thonë, po i njëti person, po i njëti ushtar, e merë dy banesa, pse, dhe më thonë, me njëti numër të protokollit tërë, citi Rasim Hamitit, është, në arsyetim është, Fadil Ademaj. Me gjithat, kjo pik nuk aloi për seancën e rregullt të kuvendit komunal. Drejtori i shëndetësisë erdhi me propozim konkret për orarin e kujdestarisë për farmacit në Ferizaj. Në bas debatit qytetar që patëm, bashkëpunim me Drejtorinë e Zhvillimit Ekonomik, është formu një grup punus, ku janë prezent ansamblist, farmacist, nga inspektorati, si dhe nga shëndetësia, dhe në bashkëbisedim me kolegë, edhe mjeka dhe farmacist edhe mjela që kemë marrë për tyne, një të në komë pak ma shumë imi bazu në draft uzim administrativ i Ministrisë Shëndetësisë, ku në është tënë që më në 6 mënyve këtë draft uzim ka me qenë nivel të Republikës Unik, që ma shumë imi bazu në këtë draft edhe ku pika 6-2-ne përcaktuat për 100.000 banor, ditë pejtë honës dhe që tunë sa banorë me qenë, sa nëmi banatorë, po një të në komë, edhe sa numi banatore pika 6-3-ne për 100.000 banorë, sa dhëtë me qenë banatore të djelave dhe festa. Bashkëpunim me grupin punu se e-mailat dhe propozime që i kemi marë, atëherë
e ka orë, kemi bërë një orar punës për banatore, dhjetë e njëtë një dy sezona, e hënë është unë nga ora 8 dhe në orën 21, ndërsa kujtëstaria për një orës 21 dhe në ora 8, të kujtëstaroj në qytetin tonë 3 banatore. Të dielave dhe festave zyrtare, kujtëstaria me qenë 24 orë, me kujtëstaru 5 banatore. Orori kujtëstarive të përgatitet nga grupi punuz nga banatore të qytetit që ka qenë, edhe të jetë 6.000 orë për arsye sepse ne kemi menduar për një vjet, po mos ta penalizojmë e banator 3 që hapet, mos me pritë e banatorin një vjet për mos me kujtëstaru. Ndër të tjera në seancën e cila do të mbahet të premten do diskutohet raporti i punës për 3 mujorin e parë të këtij vite.